Sefi është duke dëgjuar këngën e Mevlanit duke u dhëtuar me makinën e saj. Kush janë zerë këtë sekret? Miki e saj më e mirë, Mikela. Të dyja vajza duket se kanë qënë duke u dhëtuar dhe Mikela paprit mas nxjerr telefonin për të bërë një video, e cila ka një domethënie goxha të madhe. Efi është duke dëgjuar këngën e Mevlanit dhe duke kënduar pas zërit të tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje në një moment Mikela e ngacmon Efin duke i thënë se kjo këngë është shumë e bukur. Madje edhe këngëtari që e ka bërë këtë këngë është shumë i mirë, por sigurisht që këto thumbime nuk i kanë pëlqyer Efit, e cila ka thënë se vetëm i pëlqen kënga e Mevlanit dhe jo personi që ka kënduar.